Me të thënat dhe të pathënat e saj, kjo video i përket lule radhiqes. Fillimisht do ta nisim me 2 tregime legjend mbi këtë lule. Legjenda e lotëve të diellit. Në thellësinë e kohës, dielli dikur ra në dashuri me një vajzë që jetonte në një fshat të qetë. Ajo dalloi nga të gjithë, syt i ndriçonin si agimi dhe buzëqeshja e saj ngrohte si vetë rrezet. Çdo ditë, dielli ngjitej në qiell për të parë teksa ajo kalonte nëpër fusha. Por vitet kaluan dhe vajza u zhduk nga horizonti. Sëmundja ja mbylli rrugët dhe sytë e saj nuk pan më dritë. Dielli i mbetur pa të u likshtua. Lotët e tij ranë mbi tokë dhe aty ku prekën mbi lule të vogla të verdha të përulura, radhiqe, të cilat gjithmonë e kthen kokën drejt tij si për t'i kujtuar dikur na deshe dhe ne s'të harrojmë. Lulja e dëshirave të humbura. Në një kohë kur bota ende besonte në magji, jetonte një grua e moshuar që ruante një sekret të vjetër. Një lule e cila nëse i flisje me zemër të pastër mund të dëgjonte. Ishte një lule e thjeshtë, e bardhë si mjergulla e mëngjesit dhe delikate si fryma e fundit e shpresës. Kur ajo lulëzonte, gratë që kishin humbur dashurinë, burrat që kërkonin fat dhe ata që ndiheshin të zbrazët, vinin për t'i fryrë farave të saj dhe për t'a përshpëritur një dëshirë. Ato besonin se lule dëshira i shpinte fjalët drejt qiellit, atje ku askush tjetër nuk të dëgjonte, përveç universit vetë. Kështu u përhap lule radhiqja, jo si një bar i thjeshtë, por si kujtesë e heshtër e dëshirave të pathëna, atyre që vetëm zemra i kujton. Sigurisht, lule radhiqja, e njohur ndryshe si dandofil, është e pasur me histori dhe legjenda popullore në kultura të ndryshme. Simbolika dhe besimet popullore. Simboli i diellit, hënës dhe yjeve. Radhiqja përfaqëson 3 trupa qiellor. Lulja e verdhë simbolizon diellin. Topthat e bardhë përfaqësojnë hënën e plotë dhe farat që shpërndahen në erë simbolizojnë yjet. Pra 3 gjendjet e saj përfaqësojnë 3 trupa qiellor. Prandaj është simbol i diellit dhe hënës dhe yjeve. Parashikimi i kohës dhe i motit. Në disa kultura besohej se numri i fryrjeve të nevojshme për të shpërndarë të gjithë farat e radhiqes tregonte orën e ditës. Gjithashtu, radhiqet janë konsideruar si barometra natyror, duke hapur topthat e farave në mod të mirë dhe duke i mbyllur ato përpara shiut. Lidhja me dashurinë dhe dëshirat. Një besim i përhapur është se nëse mund të frysh të gjithë farat e radhiqes me një fryrje të vetme, personi që dashuron të do gjithashtu. Nëse mbeten fara, kjo tregon dyshime në ndjenja. Lula radhiqja është përfaqësuese e diellit kur lulja është në fazën e parë. Kur radhiqja çel, ajo është një lule e verdhë rrezatuese që i ngjan diellit me formën dhe ngjyrën e saj. Në këtë fazë ajo hapet gjatë ditës dhe djeg dritën, duke simbolizuar fillimin, energjinë dhe dritën. Hëna kur lulja mbyllet për natën. Pas disa ditësh petalet e verdha bien dhe në vend të tyre formohet një kokë e bardhë sferike e mbuluar me fije të holla të bardha, një pamje që i ngjan hënës së plotë. Kjo fazë është më e qetë dhe më e brisht dhe simbolizon misterin, ëndrat dhe ndjeshmërinë. Yjet kur shpërndahen farat me erën. Kur i fryn lules, fijet e bardha ngrihen në ajër një nga një si yje që fluturojnë në qiellin e natës. Është momenti i dëshirës, i shpresës, i shpërndarjes së energjisë nëpër botë. Kështu radhiqja përmbledh ciklin e jetës dhe të natyrës në një lule të vetme, diell për lindjen, hënë për rrugëtimin dhe yje për fundin që të bëhet një fillim i ri. Përdorime magjike dhe mjekësore. Rritja e aftësive psikike.
Në disa tradita magjike, çaji I bërë nga lulet dhe gjethet e radhiqes mendohet të rritë aftësitë psikike. Thirrja e shpirtrave. Avulli krijuar nga rrënjët e radhiqes të vendosura në ujë të valuar dhe lënë pranë shtratit besohet të ndihmojnë në thirrjen e shpirtrave. Përdorime mjekësore. Radhiqja është përdorur tradicionalisht për të pastruar gjakun dhe për të forcuar mëlçin dhe pankreasin. Gjethet e saj kanë veti diuretike dhe janë të pasura me kalium, duke ndihmuar në mbështetjen e sistemit nervor. Radhiqja mund të përdoret në mënyra të ndryshme, në kuzhinë, në çaj, ilaç natyral, madje edhe në kujdesin për lëkurën. Tani do të tregojmë disa mënyra praktike se si ta përdorim radhiqen në jetën e përditshme. 1. Çaj me rrënjë radhiqe. Përdorim për mëlçin, tretjen, pastrim gjaku. Si ta bësh? Merr rrënjë radhiqe të freskët ose të tharë. Ziej për 10-15 minuta në ujë. Përdor 1 lugë gjelle për 1 filxhan. Pije 1 herë ose 2 në ditë. Nëse do mund t'i shtosh limon ose mjaltë. 2. Gjethet në ushqim. Përdorim për vitaminat A, C, K, hekur kalium. Si t'i përdorësh? Mund t'i shtosh në sallatë si spinaqin, më mirë kur janë të reja sepse janë më pak të hidhura. Mund t'i ziejmë pak dhe t'i përziejmë me vaj ulliri, hudhër dhe limon. Shkojnë mirë dhe për supa ose byrek. 3. Kafe me rrënjë radhiqe. Është pa kafeinë. Përdorim për pastrim trupi, energji natyrale. Si ta bësh? Thaje rrënjën dhe grije në copëza të vogla. Piqe në furrë me temperaturë të ulët derisa të errësohet. Ziej si kafe normale ose përziej me kafe. Ka shije pak si kafeja, por pa kafeinë dhe ka shumë përfitime për shëndetin. 4. Vaj ose pomadë natyrale për lëkurën. Përdorim për akne, irritime, skuqe. Si ta bësh? Merr disa lule të freskëta, futi në një kavanos me vaj ulliri. Lëri në diell për 2 javë, pastaj filtroje. Përdore si vaj fytyre ose për plagë të vogla. 5. Lëngi freskët nga gjethet detoksifikim. Shtyp gjethet në një blender me pak ujë dhe limon. Filtroje dhe pije esëll 1 herë në ditë për disa ditë. Ka shije pak të hidhur, por është shumë I mirë për pastrim mëlçie. Fakte të çuditshme për lule radhiqe që nuk I dinit. Radhiqja është e viknjabim që mund të jetojë pothuajse kudo, nga malet në qytet deri te rrugicat me asfalt. Është simbol I forcës dhe mbijetesës, prandaj përdoret shpesh si metaforë për njeriu që nuk dorëzohet. Një kokë lule radhiqe ka mbi 100 fara të afta të fluturojnë me kilometra të tërë me erën. NASA madje ka studiuar radhiqen për të kuptuar aerodinamikën e natyrës. Si mundet që një farë kaq e vogël të udhëtojë me kaq efikasitet? Me radhiqe mund të masësh kohën. Nëse frymbi o llogarit sa fryre duhen për të shpërndarë të gjithë farat, besohet se ajo është ora aktuale. Ky është një zakon popullor anglez. Radhiqja përmban inulinë, një fibër që ushqen bakteret e mira të zorrëve. Kjo e bën probiotik të mirë natyral, I cili është shumë I mirë për tretjen dhe shëndetin e trurit. Shkuma e bardhë që del nga rrënja e radhiqes përdoret për prodhimin e gomës. Disa shkencëtarë po e studiojnë për të krijuar gomë natyrale më miqësore me mjedisin, si një alternativë ndaj kauçukut të zakonshëm. Ajo është një nga bimët më të vjetra të përdorura në mjekësinë popullore. Është dokumentuar që në shekullin e 10 nga mjekët arab dhe më pas nga mjekët kinez dhe europian. A e dini se prej saj bëhet verë dhe birr? Lulet e verdha të radhiqes përdoren për të bërë verë radhiqe, një pije tradicionale angleze. Madje ka receta për birë artizanale me rrënjë radhiqe. Ajo ka veti antikancerogjene. Studimet e fundit kanë treguar se ekstrakti I rrënjës së radhiqes mund të ndihmojë në ngadalësimin e rritjes së disa qelizave kancerogjene si ato të leukqemisë.
Është burimi i parë i nektarit për bletat në pranverë. Kur lulet e tjera ende s'kan çelur, radhiqja është ushqimi i parë për bletët, prandaj është jashtëzakonisht e rëndësishme për ekosistemin. A e dini që ajo mund të përdoret si erës në gatim? Rënja e tharë dhe e bluar ka një shije të thellë si e arrës dhe e kafes dhe mund të përdoret për të aromatizuar ëmbëlsira, biskota apo receta vegane. Lule radhiqe ka më shumë vitaminë A se karrota. 100 gram gjethe radhiqe kanë më shumë vitaminë A se karrotat. Kjo ndihmon në shikimin, imunitetin dhe lëkurën. Në Shqipëri është përdorur si kurë popullore për të ulur ethet. Në disa zona, rrënjët e zjera jepeshin si çaj për të ulur temperaturën dhe për të qetësuar trupin. Në disa kultura të lashta besohet se radhiqja e ndihmonte njeriun të kujtonte ëndrat. Prandaj në disa zakone vendosen në një stek për të kapur ëndrat dhe për t'u lidhur me botën shpirtërore. Në magjinë popullore përdoret për të gjetur fatin dhe dashurinë. Nëse të gjithë farat shpërndaheshin me një fryerje, dëshira realizohet. Nëse jo, thuhet se dikush po të mban peng. Ajo është një nga bimët më të fuqishme për të përmirësuar shëndetin e lëkurës nga brenda. Radhiqja pastron gjakun dhe ndihmon në zhdukjen e puçrave, lëkurës me yndyrë dhe njollave, jo vetëm nga jashtë, por edhe nën lëkurë, brenda saj. Në përfundim të kësaj video do të thonim: radhiqja është një lule me fuqinë e natyrës, nga përdorimi në mjekësi dhe ushqim, deri te simbolika e saj në kultura të ndryshme, ajo bart brenda vetes histori të lashta dhe sekrete të natyrës. Po ti, a ke përdorur ndonjëherë lule radhiqen? Si e përdor në jetën tënde? Lini komentin tuaj më poshtë dhe ndajeni me ne përvojën tuaj. Shpërndajeni këtë video për t'u treguar dhe miqve për fuqinë e kësaj luleze të thjeshtë. Mos harro të bësh like dhe të na ndjekësh për më shumë video të tjera.